Në fshatin Akërnitë, në Veselës do të ndërtohet aeroporti i tretë i Shqipërisë. Lajmin e bëri të ditur kryeministri Rama, i cili deklaroi pak ditë më parë se punimet do të nisen ditën e pavarësisë me 28 nëntor 2021. Banorët e fshatit të Akërnitë shprehen se ndërtimi i aeroportit ndërkombëtar të Vlorës do të sjellë zhvillim për mbar zonën e Myzeqesë. Pritshmëritë janë jo vetëm në fushën e turizmit, por edhe për punësimin. Ky do të japin zhvillim të shkëlqyer zonës, e gjithë kjo pjesë këtu, pasandaj do bëhet infrastruktura, do bëhen kanalizime, do zgjerohet rruga, do bëhet gjaja më e bukur, më e mirë për këtë popull këtë. Për gjithë Vlorën edhe Fierin edhe komplet jugun. Keni besim se do të bëhet? Patjetër. Besim shumë të plot bile, jo besim kështu, po besim të plot. Kjo ka qenë fush aeroporti 175. Janë një dy skrepe, një skrep punon ande poshtë, në fushat, dhe një skrep punon këte anës e gjades për të kulluar ujtë e kanalve. Po, për këtë zonë këtu, sidomos për zonë e Myzeqesë, është gjë e veçantë që do të japi një zhvillim. Për punësim në disa drejtime, sepse shtohet e ashtu quajtur e shoqëri konsumatore. Vinë njërës, ata kur të vinë kërkojnë këte po e zëmbas asaj. Po, më përpara do punojmë për të ndërtuar. Sa i përket pretendimit të ambientalistëve se aeroporti i ri do të dëmtojë peizazhin e mbrojtur Vjos Nart, ku ka lëvizje intensive të shpendëve të egër, banorët shprehen se ky vend ka shërbyer edhe më parë si aerodrom i ushtrisë dhe nuk ka sjell pasoja për natyrën apo shpendët.